se vazhdojnë që të bojkotojnë, e pavarësështë të të kësaj e qëfar duhet të bëjë edhe në raport me bëjnë. Ne kemi posu në emisionin kontekst mm -hmm. në debate dhe zëmëns ministra në diskutime qëftë telefonike dhe ata në kanë thënë se janë formuar grupe punuse dhe gjërat në gjashme. Me gjithë atë, vlerësoj se kur flitet për shillën prokuroriali nuk e di pse kohët të fundit me kujtojët të rasti vajzës 15 vjeqare, e përdonusi i të cilës u denua vetëm e të të muaj e të ditë burg, që i kështë bërë dhe sh... ditën e liri dhe gjithë ne si opinion reaguam. Pra bëhet fjallë për këto vendime, këto dhe vendime është e gjykatë, ku kishte e pajtu e dhe nga ona prokurorisë në vendimin e gjykatës për këtë rast këtu do të tëtë gradualisht të kryua përshtypja se uh, mund të bësh farë të duash nëse ke para dhe ke mitësi mm. me gjikacin apo me si dikën të fort brenda sisteme të drejtsis, ligjë nuk vlem për ty. Po nëse je i pambrojtur, atëherë uh, ligjë do të zbatohet me atë vrashëtësin mm. më të male. Pra njerës që shkatrojnë jetra fmijesh, dënohën me pak se sa dikush që mund të themi të vjedh një bukë për të mbjetuar. Ja, në këto rëthanat, cili është krediti morali këtë në prokurorëve, të cilë të dinë se mesin e tyre ka dhe prokurorë të tjilë. Dikut duhet të njësë, dikut duhet të filloj. Nësa ata janë profesionistë të vërtet, e unë shumë besoj që ka të tjilë brenda sistemi të drecisë, vetë vetiu do të duheshin që të përkrahnin vetingun, sepse një profesionist nuk do të kishtë frikë që të verifikohi sa i përket aftësive të ti profesionale, po edhe koreksis dhe etikës të ti. Njët nëse do të bëhi një verifikim për aftësi tona si gazetarë, si prezentu, do të kishim atë të lashe, sëpse nëse i sigur të në punën që bënë dhe e bënë në ndjerë dhe përkushtim, kjo atëherë nuk do të parasqes të asë një problem mm -hmm. që uh, kush do tjetër thejmi, të thejmë një autoritet të verifikon të uh, aftësit, koreksin dhe etikën të profesionale vetingu është i pashmangëshëm, kushtë dhe që e kundërshton, të regon se e ka bishtin e zënë me derë. Qartë kësha pas dëshirë, pasi që edhe po shkojmë të këminutat e fundit, të keme dhe një komend nga ju për refuzimin që i bëri thaci e veseli delegacionit të qeverisë së Kosovës në hagë. Këllë është komendit ju, a i përgatë? Zotit Thaci dhe Zotit Veseli,